natje trosh dëshmenenshme. Jo, shumë mirë, shumë mirë, më mirë. Tre Jo, e po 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 e trosh. Jo, e trosh. E bu pak shnet. Ajde, my little brother. Kush? Edhe I der finale, my little brother. Edhe profesori del. Del nesër, jo, pas edhe nesër. My baby love your voice. A u knoqë që të ongër? Fantazi, gjithë. Do të që të hudër a jetë. Shumë pak hudër do të grirë. Do të pak hudër të grirë. Po, s'po du se po më kelbni me atë hudër. Kelbin, të kelbin. Një se ka, të kelbin. A të dhe ja. Kena pusin së ndë ndarë. Po më kelbin, me atë hudër të më li pare. Po I Drenush, u gjë ofër dhe I të të vishë. Ja prej kohë të shtë, se kësë në ndë. Qa? Dullish ofër ndërë. Ja, unë e mësërga në bdikë më kapohë, me befasu. Jo, në të thashë nuk flasë në gjithë, nuk folë. Pra e në fundë, në Betova nuk folë, të shë mësë bërë një kohë. Ju, ndarë keni nominuar, ndarë keni. E ujna për bërë. Edhe unë e ku posë njerë për bërë, a më më ka, në kënë dëgju shumë në ndarë keni nominuar. Kërë këmë thonë bërë. Por mas e esoj keni kënë bërë këtë, në regullë. Mësë e Amerika. Kur bëjë pjaftë qësë, diku të avisë, diku të avisë, diku të avisë, diku të avisë. Asë shë asë I darje, me ndonë a me kajtë. Kote, zëna dhe për bolnje në tjetërët edhe. Ja kërësasën për qëfë. Isha dhe për I bëm pytje të jo, zonë. Do t'i bëj pytje, të sa shumë të kam pritur, e në ke kam ditur, se si me të balaqitër. Edhe unë do të këndoj, alo, alo, ambulanca, zemra ime është si mute. Po të dihe, zemra ime është si mute. Si mute? Si mute, po të dihe, po të dihe, zë të dëshurë është akurre. Pasaj zhurë më avionit. Dhe I këtë. No way. Get the fuck out of there. Luhati humori. A ke përni që ka luhati humori, herë pasere. Ashtë në qefë pasaj, zemë. Kjo rimi e sot me plako shumë e frikshme. E frikshme për interesante. Arsaj nuk e një zonë, fara e gjatë ditës për të përshme. Natë, Kur qetërat natën dalin, edhe lakurishe natës. Po, në vërtet. Vampirat natën dalin.